Ndërkohë që në vendin tonë bizneset po fillojnë të hapen me pikatorë, ndërsa shërbimet vazhdojnë të jenë po ato, të cilat ishin nga 12 marsi e këndej, vendet e rajonit kanë një plan të qartë për sezonin turistik. Fqinji jonë Malizi po synon që pas datës 11 maj të hapen dhe udhëtimet ndërkombëtare, ndërsa pas datës 18 maj si shkak i pandemisë të hapen gjitha plazhet, baret dhe restorantet. E gjitha kjo sipas një plani të parashikuar më herët. Ndërsa në vendin tonë ende nuk kemi një plan të qartë se si do vijë hapja, duke qenë se jemi në prag një sezoni turistik dhe si qershori dhe kuriku janë muajt që fluksi vjen në rritje, ndërsa muaji i gushtë është piku i sezonit turistik. Në Maltezi kanë nisur tashmë planin për hapjen, ndërkohë që plazhet në Maltezi, falë një bashkëpunimi mes qeverisë dhe operatorëve turistik, kanë nisur përgatitja se si do të jetë sistemimi dhe ruajtja distancës sociale. Nga ana tjetër në Shqipëri ende nuk ka një vendim, ndërsa Kosova nuk ka njoftuar për hapjen e kufive, ku dihet se numri më i madh i turistëve është nga Kosova në vendin tonë që për shkak të afërsisë frekuentojnë plazhet të Shqipërisë. Aktualisht në Shkodër ka 2 ditë që nuk ka të infektuar me COVID-19 dhe se pjesa më e madhe e Bregdetit është thuajse pa prekur nga koronavirus. Sërish vendi ynë nuk ka një plan të qartë se si do menaxhohet ky sezon turistik. Turizmi është dega kryesore në vend dhe deri tani është më i dëmtuari.